Flogert? Sigurisht është një lajm shumë i mirë për Shqipërinë, ndryshe nga samitet e tjera ose takimet e tjera që kanë qenë më shumë politike, në kuptimin që flitej parimisht që Ballkani Perëndimore ka vendin në Bashkimin Evropian, rruga e të tjera të tjera. Sot ishte disi më konkrete, pra pati një rikonfirmim praktikisht Open Balkan, të cilin e kemi anët e muaraj shumë si plan që do bënd të Serbinë e madhe dhe do shkatron të Shqipërinë. Sot praktikisht Bashkimi Evropian e rikonfirmoi me anë të koridoreve gjelbërta e këshume radhë, pra është ajo që kemi thënë që asgjë tjetër verse 4 shtyllat e Bashkimit Evropian ishte Open Balkan, sot u konfirmua, janë kosto, janë orë, janë naft, janë gjithçka që në finale fiton biznesi dhe qytetarët. Sigurisht u fol në terma konkret, qoftë për aksesin në internet, qoftë për lehtësimin e transfertave, siç ju i përmendët të gjitha, pra ishte një samit i mirë, sepse ishte konkret. Përveç komentit që samiti ishte i mirë dhe konkret, mos bëjmë sikur nuk na e vrau veshin fjala që 6 miliardë euro të Bashkimit Evropian janë gati për ju, pra vendet e rajonit, por kishte një por sigurisht, duhet që Shqipëria të dorëzoj projekte dhe të luftoj korrupsionin. Dhe fill pas kësaj deklarate të Oliver Varhelit, Rama me shumë fines kam përshtypjen, disa minuta më vonë, u përpoq ndër rreshta të kujtonte që nga gjithë vendet e rajonit, tha Rama, Shqipëria ka bërë përparësin më të madhe në gjithçka sa i takon drejtësisë. Atëherë, po, atëherë, Rama nuk e tha ndër rreshta fare, Rama ishte krejt i drejtë për drejtë. Ma thuaj. Rama foli për reformën drejtësisë, si histori suksesi dhe fakti është ky. Vetë Bashkimi Evropian, kolegët e Varhejit në Bruxelles, si kal betejë ose si qershin mbitor që kanë cilësuar nga ajo përparimi që ka bërë Shqipëria, progresi që ka bërë Shqipëria, vete kanë deklaruar që reforma në drejtësi është çelësi suksesit, është ajka e ajkave, bla bla bla. Pra në këtë kuptim Rama ishte krejt i drejtë, po, për projektet, po. Shqipëria për projektet duhet pa tjetër që të ndërtoj një super skuadrë e cila të shkruaj projekte të mira që Bashkimi Evropian të levrojë ato para. Por, mos harrojmë dhe diçka tjetër. Si Varhej ashtu dhe Rama, cilësuan dhe diçka tjetër shumë të rëndësishme, që në qoftë se të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor nuk bashkëpunojnë me njëri tjetrin duke u trajtuar në një farë mënyrë si një treg i madh i përbashkët të tjera si këto, nuk do ketë mbështetje nga Bashkimi Evropian, sepse nuk do merren, duhet ecim të gjithë me të njëjtën shpejtësi. Pra vendosim si fillim kush janë tabelat e sinjalistikës dhe mandej këmbën te gazi, po gjithë me 60 norë fjala vjen ose me 100 norë. Në këtë kuptim, patjetër që zbatimi i reformës në drejtësi, lufta kundër korrupsionit janë të padiskutueshme dhe janë të pambarueshme në kuptimin që do vazhdojnë edhe kur të hymë në Bashkimin Evropian, por ajo që është e rëndësishme që unë e parë që u vu shumë theksi, është që vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të jenë në këtë rrugtim të gjithë bashkë në të njëjtën korsi. Dhe kjo kam përshtypjen se do e diskutojmë më vonë, kjo ishte mesazh për dikë, edhe kjo.